Përshëndetje, këtu Mimoza Thaçi dhe dua që të ju falenderoj të gjithë ju, familja ime, miqtë mi, fansat e mi, që më ndiqni mua në Twitter, në Facebook, në LinkedIn, në Mimoza Thaçi dhe në Facebook-un tim personal Mimoza Thaçi. Viti 2013 ka qenë një vit i mrekullueshëm për mua, kam patur mundësi që të njoh njerëz të mrekullueshëm. Ka qenë një vit më i suksesshëm i jetës time dhe karierës time, sepse pasuria numër 1 që un konsideroj pasuria, njerëzit të cilët erdhën në jetën time nga audio programet, nga librat e ndryshëm të cilët i ndam bashk, nga këto informacione të mrekullueshme të cilët i ndajm me ju dhe seminarët që mbajtëm ku pata rastin fizikisht të njohë njerëz nga vise të ndryshme shqiptare dhe të cilët gradualisht por me një siguri janë duke ecur në hapat e tyre drejt suksesit. Është e mrekullueshme ndarja e këtij informacioneve me ju. Ndarja informacioneve me njerëz të mrekullueshëm ishte një nga eksperiencat e jashtëzakonshme të jetësime dhe prandaj unë dua që edhe ky vit 2014 të ju sjell juve fatin, lumturinë, gëzimin dhe jetën që ju meritoni. 2014 do të jetë një nga vitet më të avancuara të jetës suaj, sepse ju që sa do pak hyrët në botën e informacioneve të sakta dhe konstruktive, keni filluar që ta ndërtoni jetën tuaj dhe keni filluar që ta bëni jetën tuaj të mrekullueshme ashtu si që meriton jeta të jetë mrekullueshme. Edhe pse kishte sfida, edhe pse u paraqitën situata të ndryshme dhe rrethana të ndryshme, të cilët në pamjen e parë nuk u dukshin edhe aq të mira, mirëpo çdo sfidë dhe çdo situatë nuk vjen rastësisht në jetën tonë, por këto situata dhe sfida vijnë në jetën tonë që të na provojnë se sa ne jemi të orientuar dhe këmbgulim drejt arritjes së qëllimeve tona. Në qoftë se qëllimet tona ja vlen për të ecur përpara, ne do të vazhdojmë të ecim përpara. Në qoftë se qëllimet tona nuk janë edhe aq të sakta, ne do të ngelim në një vend. Dhe duke ngelur në një vend do të rrotullohemi në vorbullën e cila do të na tërheq poshtë, më poshtë, më poshtë, më poshtë, sepse nuk mundemi ne të qëndrojmë në një linjë të drejtë. Nëse shikojmë linja e drejtë dhe e pyesim një kardiolog se çfarë do të thotë linja e drejtë, ai do të na tregojë neve se ky person nuk jeton më. Ne nuk duam jeta jon të vdes, ne nuk duam jeta jon të shkojë në një vit të drejtë. Dhe është e pamundur që jeta jon të shkojë në një vit të drejtë, por ose shkon poshtë ose ecën lart. Le të marrim hapat e guximshëm. Le të kapemi në besimin tonë se mundemi dhe le të ecim përpara në 2014-ën dhe t'i tregojmë botës se kush ne në të vërtet jemi dhe çfarë ne në të vërtet meritojmë. Meritojmë suksesin apo meritojmë dështimin? Kemi bërë diçka që të jemi të suksesshëm apo kemi qëndruar dhe pritur që të na trokas suksesin në dyert tona? Kemi bërë diçka? Çfarë kemi bërë? Në qoftë se s'kemi bërë asgjë, vendosni që 2014-ën të veproni. Pa vepër, pa punë, nuk mundeni që të arrini suksesin. Sepse jeni juaj që e shikoni, observoni dhe vështroni veten tuaj. Nuk ka nevojë askush tjetër të ju shikojë se çfarë ju bëni. Njaftoni ju ta shikoni veten tuaj se çfarë ju bëni. Në qoftë se ju çdo ditë, ama çdo ditë, bëni diçka ndryshe nga që keni bërë këtë vitin 2013, atëherë jeta juaj gradualisht, por sigurisht, do të filloj të ndryshoj në anën pozitive të saj. Mirë po në qoftë se vazhdoni të bëni të njëjta gjëra, të shikoni TV gjatë gjithë ditës, mos të ju ik një serial i cili të hipnotizon në botën negative,
Të hipnotizonte të është një jetë negative, duke menduar se ti tani u bëre një Superman dhe ti bësh keq tjetrit, duke u dashuruar në persona të gabuar, duke bërë gjëra që s'duhet ti bëni, sepse këto seriale ato gjëra ju amësojnë. Tani, ti do të lexosh një libër për të arritur suksesin, apo do të vazhdosh të shiqosh serialet. Kaq duhet të sakrifikosh, në vend që të shpenzosh kohën e çmuar të jetës tënde për të lexuar një libër, ti e shpenzon më të çmuarën e jetës tënde kohën dhe mendimet tua duke parë një serial destruktiv, sepse nuk janë asgjë edukative këto seriale, të cilët të mësojnë edhe gjën që ty nuk të ka shkuar ndërmend ta bësh për të shkatruar jetën tënde dhe të dikujt tjetër. Le të fillojmë të ndërtojmë jetën tonë mjaft më. Ishim robër të këtij ati, mjaft më në sundimin e Turqisë 500 vjet, 100 vjet në sundimin slav. Tani në sundimin e kujt jemi? A analizoni, se në qoftë se mendoni se lufta ka mbaruar, jo, lufta nuk ka përfunduar. Lufta sapo ka filluar dhe neve dërgohemi më keq e më poshtë e më keq e më poshtë në spiralën e cila na dërgon në një jetë e cila nuk është asgjë tjetër, vetëm një shkatrim. Si për ne, njëherë duke filluar nga një familje, shoqërinë dhe botën në përgjithësi. Le të bëjmë diçka ndryshe në vitin 2014. Le ta fillojmë këtë vit me një shkënditëre. Kaq pra duhet. Nuk duhet më shumë që ti të ndryshosh jetën tënde. Nuk duhet ti të bësh më shumë që të orientosh mendimet e tua drejt jetës që ti meriton, drejt përcaktimit të qëllimeve që ti duhet ti vendosësh jetës tënde. Çfarë ti do? Çfarë qëllimi ti ke në jetën tënde? Cili është qëllimi yt? Çfarë do të bësh me jetën tënde? Do të ngelesh gjithmonë një viktimë apo do të bëhesh një fitimtar? Sepse kam dalë këtu dhe flasë me ju sepse e di se mundeni, e di se çdo gjë është e mundshme për ju, se ju mund të jetoni jetën e mrekullueshme që meritoni, se ju mund të keni, jeni dhe bëheni çdo gjë dhe gjithçka që ju doni, sepse ju e keni fuqin brenda jush të lëvizni edhe malet nëse doni. Mirë po, atë fuqi të madhe të jashtëzakonshme që ju e keni shtypur dhe nuk e lejoni që të dalë në sipërfaqe dhe të tregoj ty o njëri që më dëgjon tani, se ti mundesh, se ti mund të arrish ato që ti do, se ti mund të kesh, jesh dhe bëhesh çdo gjë dhe gjithçka që ti do, sepse ti ke mundësin, ti ke aftësin, nuk të duhet asgjë tjetër, e gjitha që ty të nevojitet ti tani e ke. Ti në këtë moment posedon pajisjen më të jashtëzakonshme që në është dhuruar në ditën që ne kemi lindur në këtë planet të quajtur Tokë. Ti e posedon këtë pajisje që quhet tru, që është nën kafkën tënde, që është imbrojtur nën kafkë, imbrojtur nga Zoti, por i papërdorur nga njeriu. Përdoreni këtë pajisje për të rregulluar jetën tuaj. Mjaft më besuat se ju nuk keni fuqi të ndryshoni jetën tuaj. Mjaft më besuat në gënjeshtrat që të shkarkohen çdo ditë nga lajmet e ndryshme, nga gazetat e ndryshme, nga serialet e ndryshme, nga filmat e ndryshëm, nga muzika e ndryshme. E dini se edhe muzika është diçka që shkatron jetën tënde. Kujdes se çfarë teksti ka ajo muzikë që ti e dëgjon çdo ditë dhe që programon veten tënde për një dashuri të dështuar dhe duke qajtur dhe vajtuar çdo ditë një dashuri që iku e shkoi. Jeta vazhdon. Dashuri ka plot. Vetëm sa je ti i gatshëm të duash dhe të dashurosh, të duash dhe të vlerësosh veten tënde së pari, pastaj të tjerët. Unë ju dua. Ju uroj viti 2014 të jetë viti i juaj. Dhe ju që besoni se mundeni, unë ju uroj, ju përgëzoj, sepse di se ju do të mundeni. Dhe ju që nuk besoni, edhe juve, ju them,
në vjen keq, por edhe nëse beson, edhe nëse nuk beson, ke të drejtë. Të jap dorën dhe të them ke të drejtë nëse nuk beson. Ke të drejtë nëse beson. Tani beso ose mos beso. Në të dy raste ti ke të drejtë. Dhe me ju që besoni, do të shihemi në sukses.